Nderuar Musafer, nderuar kolegë, simbanse bashkëpunëtor, të nderuar studentë e kandidatë. Fillimisht dua të shfrytëzoj rastin të falenderoj të gjithëve që keni gjetë kohën për marrë sot, përkundër faktit që jemi në një situatë me pandeminë, keni gjetë edhe guximin për qenë pjesë e këtij solemniteti, ceremonisë së shpërndarjes së diplomave, por edhe certifikatave për kandidatët e trajnimeve. Sot po mundohemi në këtë ambient hapur duke i zbatuar rregullat e autoriteteve lokale dhe TKSHP-s, do të thotë duke i bërë maskat me përfunduar këtë ceremoni, andaj los gjithë që me qenë sa ma disiplinu. Sot jemi mbledhë në këtë ceremoni diplomimi për gjeneratën e tretë të studentëve të shkollës profesionale Cactus Education, ku si vjetë kanë diplomuar me sukses dikon 57 studentë të dy drejtimeve, drejtimit administrus të rjetav edhe sistemeve operative, edhe do të festojmë një dit, unë besoj shumë transishme për ju. Kam knasin të me i pres në ceremoninë e graduimit të gjeneratës së tretë të studentëve të shkollës së lartë profesionale të teknologjisë e informacionit ka të së vitish. Falënderit që gjetët kohën për të qenë pjesë e kësaj ceremonie. Është inkurajuese kur në rrugën tonë për të ndërtuar një program të ri të edukimit, e dim se nuk jemi vetë dhe se me neve jeni edhe të gjithë. Me siguri se nuk do të ishim ku jemi këtu pa të gjithë. Në këtë ditë po e shënojmë graduimin e gjeneratës së tretë të studentëve prej sa pa filluar shkolla punën dhe njëkohësisht edhe graduimin e gjeneratës së dytë të bursës të projektit Partnership for Impact in ICT që është realizuar bashkëpunim me USAID-in. Të pranishëm online të takimi e zë zëtri Joshua Mike nga USAID, të cilën e falenderojmë për mbështetjen e vazhdueshme që na është dhënë nga USAID. Për mes projekteve si këtë me USAID, projekteve me bankën Raiffeisen, me Helvetas, dhe bashkëpunimit vazhdueshëm me partnerët tanë, me kompanit lokale të ICT si Girafa ose Fraktën, ne po arrim që duke mbështetur rinin tonë, ta bëjmë një ndryshim pozitiv në sektorin ICT-së, po edhe në ekonominë e vendit. Së nderuar student, në këto dy vite në programin e edukimit në Cactus Education, ju keni përfunduar me sukses se paku 20 kurse, 20 land nga lëmija ICT-së. Një program i përditësuar dhe me shumë e shumë orë punë e cilat ju vetë e dini sa kanë kërkuar për të kryer. Por, dhe kjo ndoshta do të tingëlloj që ditëshëm, qëllimi i Cactus Education nuk ka qenë dhe nuk është që juve t'ju mësoj thjesht të programoni në C++, Java, Android, të konfiguroni rutera, Cisco's, virtualizim ose serverat Microsoft-i. Që në fakt na ua kemi mësuar. Të gjithë juve, për gjithë mundin dhe